ftuari i sotëm i emisionit Kuadër është një specialist i mjekësisë sportive. Ka shërbyer në shumë institucione, ndër të tjera edhe në cilësinë e këshilltarit në disa dikastere qeveritare. Por aktualisht ai është koordinator i Agjencisë së Antidopingut për Kosovën, e njohur ndryshe me shkurtesën COS-ADA. Në paraqitjet publike të tij të mëhershme kam vura se ka çka t'ju thot shikuesve dhe jo vetëm sportistëve. Bernard Tahir Begolli, mirë se erdhe në Kuadër. Mirë se gjeta. Si e gjeta rrugën për tek mjekësia sportive? Jam laik në këtë farfushë, por kam përshtypjen që është zhvilluar shumë dekadave të fundit. Në fakt, unë kam bo shkollën e mesme të mjekësisë në PEJ, edhe prej aty kam vazhdu studimet e mjekësisë në Universitetin e Prishtinës. Pasi që erdha në Prishtinë, pa hiri, në takim me një shok, fillum me stërvit në taekwondo. Edhe telashët që i kishin për ditëshme atje, edhe misejt me trenerin, u influencum, bashkë më orientu në studime rreth lëndime sportive. Në të kohë nuk kishte një specialist apo një institucion kredibil që u trajtojshin gjithë këto, edhe këshilla vetme ishte që haqë këtë të shpia, pusho një dy muaj edhe të kalon. Ndërsa sporti elitar është ishë në anën tjetër që po përpara në sferat të ndryshme edhe vendosa me shku mjekësi sportive. Fatkesirë smita me nisë në Kosovë, përshkak që nuk ishte një katedrë mjekësi sportive, edhe nuk ishe kumi marrë ato bazat e kësaj, edhe zgjodha me shku në Turqi, kom qëndru atje disa vite, ku e kom një specializimin, kom bëllë doktoratën, edhe kom marrë një bazë të njohurive edhe shkasive profesionale për me ushtu profesionin, ande ju marrë dhe kom përfundu edhe tash jam si specialist i mjekësi sportit në qendrën kombëtare mjekësi sportive, ku trajtohen sportistat me problemet të ndryshme, me kontrola sistematike, edhe rrugës Kalimtit, diku aty në Turqi, i ndaku edhe me antidopingun. Nuk e kom ditë ma herët qka është pasi që kom shku. Më kalon përgjithsi një herë me organizu disa seminare për zhvillimin e vazhdushëm profesional në kuadër të katedrës atje, edhe në mesin e tyre, kur është qështë atë antidopingu, të në u intrigova edhe u lidha me Komisionin për Antidoping në Turqi. Me afrimin atje, më japën mundësinë për më trajnu, pastaj më angazhu, fillimisht si përcjas, si qaperon, në pastaj edhe si DCO, edhe për aty të një lindi ideja që mundëm të njëjtën me zhvillu edhe në Kosovë, po dash pak kohë për marrëdhënie të kjo ku jemi sot. Jam befasu edhe vetë për faktin se disa prej, si me thënë, hapave, ose duke përfshirë në këtë rast edhe infrastrukturën ligjore, këtu në vendin tonë ishin ndërmarrë shumë vonë. Për shembull, ligji për antidoping duket është ka kaluar së vonë në parlament. Po. Domethënë nuk jemi keq ndoshta me këtë infrastrukturë, mirë po jemi rishtas të mishruar, si më thonë. Me... Në fakt, sa i takon standardit apo koordinimit, harmonizimit me aspektin ndërkombëtar ose me VADën, Agjencinë Botërore Antidoping, legislacioni jonë që është miratu të ashtë në parlament, është super. Në tonë, është në nivelin e pranushëm dhe të knashëm. Bile, nëse i shojmë vendet e rajonit, ne jena pak më mirë në aspektin ligjor, se kena plëcu këta, po jemi vonë. Në tonë, prej kërë ka fitu Majlinda Kelmendi medaljen e partë artë olimpike, VADA është të insistu në Kosovë që me kriju një agjensi, me kriju një institucion, i cili është përgjegjës për rregullimin e çështjes të antidoping në nivel shtetëror. Megjithatë ato ndryshimet e shpeshta politike, jo stabiliteti politik, tani kush më marr primatin, kush më vazhduan më tutje, kanë qenë sfiduese për marrë deri te kjo, derisa në 2019-ën në emër të Kosovës, Komiteti Olimpik i Kosovës ka marrë përgjegjësinë që e formon një institucion edhe shtyn procesin përpara, ka nënshkru kodin e VADës me që ka na e nabo pjesë e sferës ndërkombëtare të antidopingut. Normal kjo është bon koordinim me Ministrinë e Kulturës e Nisë dhe Sportit, edhe prej aty kemi marrë nismat. Normal nuk është një rrugë e letë që mund është hajde po shkojmë të ligje, së do është me bindë edhe ministrin, edhe aktër tjerë që duhet me pas një legjë, duhet me pas një bazë ligjore, duhet me pas institucion që është po e kërkon VADA, një institucion të pavaru që mundet me kry punë që është duhet si pas standardeve, edhe kem punu disa, fatmirësis më kam ftu në komisionet punu sa tjenë si pjesë e ekipeve,
edhe është hartu ligjin në një standard të ndërkombëtar të pranueshëm dhe privatës, që neve në ka kriju mundësin tash me formu agjensin, me dalë si të pavarur, edhe pse është agjensi ekzekutive në kuadrë të MKRS-s, po me dalë si institucion që është i pavarur një operacionali, kry punë të vetë, apo e vetë kërkon, edhe mundet me vazhdu angazhimin edhe me kryqat misionin që në krejtë organizatat antidoping. Në tonë se nuk është hajtë veç me shku me bo një testem, po duhet edhe me përgatit legislacionin edhe do të me bo monitorimin e zbatimit kodit, nështë ta kur vjen momenti që diku shkel regullat antidoping me vazhdu me procedim të masave, të suspendive e kështu me radhë. Pra është kriju një bazë mirë, po hala nuk është funksionale, sepse nuk është pasuru edhe me disa akte nënligjore. Se ligjët, botërisht dhja që nuk e detajojnë se cilën sen në ligjë, për punë që mandej është vështirë me dashtë me ndryshu. Do të me kalu në parlament e gjitha amandamentit mërko, kështu që lejnë disa hapsira mu plëcu me akte nënligjore, qoftë me regulore, me udhëzime, e tash jem të punu me ministrin që mi harmonizu edhe këto me kodin e vadës, me ligjin, edhe mi shtim fuqi që me mujtë me u funksionalizu mjaftushëm agjensia në ditët ose javë të ardhshme. Po me kapacitete, me resurse humane, si jemi në këtë aspekt? Kemi munges të profesionistëve? Kemi munges, fatmirësisht si vjetë kemi mbajt trajnimin e parë, për zyrtar për kontrol dopingut, edhe kemi shtu me 13 zyrtar të ri kapacitetet për testim. Mirë po, kjo nuk është e mjaftueshme, por punë që na mundëm 13 teste mi bo për një herë, pas mundëm mi bo 15 për një herë, me pas nevoj në 15 lokacionet të ndryshme, kur të dim që i kemi 52 federata sportive, edhe mundëm mi pas aktivitetet në të njëjtën ditë, ose në ditë të afërta që do të me u kry këto. Dhe me thamë, kapacitetet për momentin janë shumë vogla. Kapacitetet janë të vogla, do të me u rritë, po do të me u rritë edhe eksperiencë a këtune zyrtarëve. Nëse nuk shkojnë në misionet të testimit, nuk shkojnë me i testu sportistat, këta nuk kanë eksperiencë dhe mandej mundu me pas të lashe gjatë punës, për këta ka nevoj për me kalu kohë në testim, në misione, edhe mu aftësu, edhe më pasaj me kundë gatshëm ndërsta edhe për testime në nivel ndërkombëtar. Ju i monitoron, si me thonë, gjitha dikasterët sportive. Po. Nuk bëni teste për politikanë, fjalla vjenë. Në fakt, mund bëjmë teste edhe për politikan, me kush që ata me kontë regjistrum si sportist në një federat. Nëse ndonjoni prej qytetarët Kosovës, apo atyre që jetojnë Kosovë, o jo shtetas, po kanë leje qëndërimit, po janë të regjistrum në ndonjonën prej federatëve sportive, janë në domenin apo janë nën përgjithsin e Kosadës në këtë rast, që na mundem me shku me testu në çdo kohë, çdo ditë vitit, pa paralajmërim, qoftë në gara, qoftë në kamp kur është, ose kur është në shtëpi. Edhe për këto nuk ka nevojë me marrë një autorizim, një leje prej dikuj, pra testimi është një pjesë e domosdoshme e sportit. Tonë disiplinat e ndryshme sportive, që gjithë kanë ato stërvitjet që du të më bogati për gara, ose kampe që shkojnë, ose ndeshjet, gara që i kanë, që ashtu është edhe kjo kontrola dopingut, është pjesë e sportit, edhe du të më pa me që ato. Tonë se kjo luftëm për një sport të pastër. Nuk është diçka që përshkojmë i bot dam dikujnë, ja? Po përshkojmë që me mbaj që atë lojen ferë. Më smarë dikush me u avansu, ose me fitu një medalje, ose me kërë një sukses, me fitu një shpërblem, të bo hile. Tonë, dopingu, pavarësisht që në kodin e vadës atje, na të regon që jenë 11 regull a shkelist. Po, botërisht, njëhet që kur dikush përdorë diqka, me ngritë performancën dhe me dalë ma mirë sa të tjertë. E qartë, tash kur e mendoj, ndoshta dopingu duhet t'ja u lejojnë politikanëve dopingun. Ndoshta e rrisin performancën. Po, po këtë qështë ndoshta kishim diskutu jashtë kamerë. Pa tjetër. Po ju keni qenë, si me thonë, të mishru me idin për t'ju shërby njerëzve, me njëra se si keni arritur dhe këtu, nuk është krejtë rastishme. Keni pas, për mos thonë, afinitet për t'ju shërbyer njerëzve. Dhe si vija jo të tregon që keni bërë punë bukur gjatë. Kërkoni, si me thonë, investim ma shumë në këtë fush edhe në ngritjen e kapaciteteve, shtimin e kuadrove në këtë pikë. Gjithsesi.
Sepse po t'i më zonë, sigur i kemi bërë disa hapa formal, deri tash. Aja që bo, kam pjeset domosdoshme. Puna që bëhet në teren, shërbime që duhet me agjencia antidoping, jenë shumë ma shumë sa kjo që është bëhet deri tash, po kjo ka qenë domosdoshme për mu formalizu, legalizu, sepse na po funksionojmë aktualisht në bazë të një parimi, apo të një mirë kuptimi që ka pas VADA, me Komitetin Olimpik përkatësisht. Komiteti Olimpik i Kosovës e ka nënshkruar dhe ka marrë përgjegjësi në emër të shtetit Kosovës, që me shtyp procesin përpara që në Kosovë me ekzistu një organ, me ekzistu dikush që bën edhe testime, bën edhe monitorimin, edhe menaxhon me rezultate, jep edhe lejet për përdorimin e përjashtuar terapeutik, mirë po edhe i përditëson dhanat dhe bën edukimin, vetëdijsimin e komunitetit sportit për çështjet e antidopingut. Nëse shem filozofin edhe të Komiteti Olimpik Kosovës, po edhe Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, edhe Federata Ndërkombëtare, nuk është asnjëherë hajtë shkojmë ta nxojmë Imerin, a Bernardin, ose atë tjetrin, edhe ta ndërshkojmë. Ma shumë është me disciplinu, me eduku, që me kolloj aferë, më thonë me ngaru në kushtet të barabarta. E për këto, kur nuk është bollë? Më thonë, nëse është një armë dorën tonë, ajo është edukimi, edukimi dhe edukimi. Se veç përmes edukimit, na mundem me arrit me kriju një vetdije që jemi krejt okej. Okay. Më tonë, nuk e shtim vada një substancë me bot në ndalu më atje për me përdoru, në qovë sa e nuk ka ndo një efekt dëmshën shëndetësorë, ose së një mund me bohile në këto. Do të me pasin në qasi efekti, qoftë afat shkur, qoftë afat mesë mësë afat gjatë, qoftë në aspekt një shëndetit fizik, qoftë ati psikologik, do të me pasin që asi efekt negativ, për me hi në listin e substancën ndalume. Më ndaj ka plët substancët që jënë ilasët që na i përdorim në mjekësi për smundjet ndryshme që do të me trajtu. E, të nërsta dënë ma po pytnje, po përgjizin a para kësoj, a ka drejt më smundi sportist? Se kur smut, më maki do të me përdor ilasët që jënë ndalume. Po, qa? Normal që ka drejt më smuë dhe ajë. A shkel kodin me këtë? Po, për këta egzistojnë procedurat caktume që sportisti nëse terapia i lejon që ky me pas afat për me marrë një leje, e pret terapia. Nëse terapia është diçka që mundet mu zavensu me një ilaç që nuk është ndalum, atëherë na i rekomandojmë me zavensu ato me një diçka që nuk është e ndalume. Pra nëse zbon, atëherë aplikon e merr një leje. Po dhe nëse ka fillu me marrë dhe se ka ditë këto, do të më apliku të Kosada, me marrë një leje për përdorimin e përjashtuar terapeutik, edhe ajo i lejohet në varësisht që ka shkru pastaj mjeku atyo që ka argumentu të receta, thot një herë dita, dy herë dita, në varësisht që e ka caktu, edhe i lejohet për kohë caktu me përdorë ato, dhe i sot shërohet. Edhe kjo, edhe nëse delë pozitive pastaj, në testi ti kur qohet në laborator, nuk ka ndë një problem për punë që paraprakisht ka marrë një leje, ose ekziston një leje formale që ju ka regjistru diko. Tash kur ju, si me thonë, dilni në teren dhe bëni matje, vreni që kanë një farë vetdije të sportistët për këtë aspekt? Në fakt, shumica sportistëve kanë dëgju për dopingun. Dinë diçka për dopingun, për antidopingun, kanë dëgju për VADA-n. Mirë po, kur zbresim edhe i diskutojmë çka janë të ndalume, çka janë të lejume, cilat janë rregullat e antidoping, e shohim që ka shumë zbrasti. Mendojnë që shkelja e rregullt antidoping është vetëm me përdor një ilaç saktum, ujë për shemb, që s'ka të bëjë është një shembull që hiç s'përkon me realitetin, po vetëm për ato e mendojnë. Nuk mendojnë që aty janë 19 rregulla antidoping që nuk duhet asnjëherë në shkelje. Thonë se pse to janë bo prej VADA-s edhe e zhvillu, saj kodi VADA-s është një dokument dinamik, lëviz, të 5 vite përditësohet. Përditësohet për... Edhe në 2003-ën për herë të parë ka hynë fuqi, mandej ka pas dhe në 2021-ën edhe 3 përditësime të tjera, që janë shtu dhe regullat, kanë qenë 10, janë bo 11, për shamullo, regullu i partë të me gjithë substancën në mostrën sportistit. Na për mostrën nuk marim veç urin, për marim edhe gjak. Tash, çka me gjetë në ato në mostër, ose gjejmë substancën, ose gjejmë metabolit, ose marker. Cilën do për këtyre që e gjejmë në mostër, normal na, jo, po laboratori, atëre konstatojmë që është bo një gjetje negative në këtë rast, edhe vazhdojmë procedura. Ose tentimi vish me marë substanca, s'ka marë sportisti, vish po tenton me marë, atë me mundzonë në qëse situatë, ka bo shkelit regullit. Ose nëse përzjedhë sportiste, kjo është shumë e rëndësishme, përzjedhë sportiste dhe të shajde se e përzjedhë për, për me botese për kontrol dopingut, edhe refuzon.
si shmangët, ose ik, ose për bën shkelje të rregullta në doping, ose kur vjen në dhomën për kontrol dopingut, atje fillon me u kaca fyt, ose tenton me manipulu procesin, me thy ndoj shishe, ose të tjera situata, dhe kjo për bën shkelje të rregullta në doping, ose tenton me kontrabandu situata, këtë substanca, dhe kjo për bën shkelje, ose bën me veti substanca që janë të parejume, sportistit, edhe për cilësit sportistit nuk i lejohet me bajt substanca që janë të ndalume. Normal, kjo është përjashtim të një për stafin mjekësor. Se normal, ku shkojnë në kampin gjaj, së mundet me marrë për kampit, ku është atje më shku të spitali 80 km që e ka, po du të me pas një qalët me veti, edhe për këta e janë rekomandime që ilaqet që janë doping, mund dapë ilaqeve të tjera në qantën e mjeku që është në kampin me sportista. Ose, shumë një shkelje tjetër është që nëse veqe kërcënon dikon, që po dënë mi të regu organizatës antidoping që filani ose fisteki ka bo shkelje të regullit edhe që është e kërcënën edhe të të bëjë kështu, në tonë edhe një sanë i tjilë nuk është i lejum. Me bashkëpunu me dikon që është në periud të suspendimit edhe kjo është ndalum. Po e zojmë, eks personin është suspendu edhe të, që është e tjilë në kamp ose e pranon në lojë e shtin me lujt, ki bo shkelje të regullit antidoping. Nuk lejohet me pas raporte sportive, profesionale, me dikon që është në suspendim. Edhe kjo nuk vlen vetëm për individin, nuk vlen edhe për klubin, më thonë, edhe për persona fizike dhe për ata juridik, është e njëjta. Në Kosovë s'kemi pas rastet të tila? Deri më tash, na kemi fillu që 3 vite, më thonë, me testu për 2021, nuk kemi pas në një rast pozitiv akoma. Pavarësisht që jemi bo me 10 teste, në disiplinat të ndryshme sportive, nuk kemi pas dikon që ka dalë pozitiv. Mandej, është për neve obligative prej vadës që nëse nëzojmë dikon pozitiv, mbasit të kryjmë atë procedurën që konstatohet kështu, duhet me vendosë në publik emrin, duhet me vendosë emrin në vefaqe. Cëllë është dënimi kapital nëse mund të quaj kështu për një sportist? Po, tërsh, jenë 4 që është parashien me kodin e vadës, jenë 4 masa në këto, është pezullimi për koshën, dhe i sa të merët vendimi, ma ndaj ka pezullim për periud 2 vjeqare, 4 vjeqare, të rjetën, në këse, është marja e qmimeve, është ndalimi financimit, na përveç ndalimit të financimit i kem ndalu edhe kategorizimin me ligjin tonë për antidoping, që një sportist nëse ka pas një kategorizim, ka marrë pikë, ka marrë një bursë, i ndalet ajo, nuk merë shpërblem për shtetit, do të mi këthy ato që i ka marrë të bohile, të konë i dopingum, do të mi këthy medaljet, edhe ka mundësi deri në 30.000 euro me pas një kompenzim. Në qofë se personi është duke kontrabandu substanca, na kemë konsideru këto me u trajtu si qështje penale, edhe më ndaj shkon në gjykatë, edhe mundet me shku edhe në burgim për kontrabandim të substancave që jenë të ndalume. Ku kryhen testimet? Këtu laborator nuk ka? Jo, Kosova nuk e ka luksin me bo laborator. Në do të investim gozja i malë, edhe na veprojmë si shumisa vende në përbot, se jenë diku 33 ose 34 laboratorët të akreditume prej vadës, ku na mundemi që mostrat për mi analizu, edhe na i marim i mledhim mostrat, ma ndë i qojmë me post ose shkojmë vetë në laboratori dërgojmë, edhe laboratori i analizon pas taj ato mostra. So, e dini sa është kostoja për një test për afërsisht? Po, kostoja në përdogaritjen që e kemi po, ose në këto, shkon diku prej 500 euro deri në 50.000 euro për një testim. Në varsisht në qëfar procedura ka me kalu pas taj aj testim, 50.000 euro është situata më rëndë që sportisti cili del pozitiv, pas taj do të donë më anku, të që nuk ka qenë mostra ime, ka këtë drejtë, donë më shku me pa mostrën edhe njëherë të ju analizu për parasyve, donë me marë mostrën edhe du të mastaj në form të sigur të mu bartë një laborator tjetër, mu analizu edhe një herë, do në me qu në kas situatën, përveç komisionin disciplinor do me qu në kas, ose do me qu në komisionin në kasin ndërkombëtar, që vada e pranon si instancën më të lartë vendimarëse për çështjet e antidopingut, edhe më thonë kosteja mundet më ardhe i të 50.000 euro si përfundim e sojna. Se më duke të thatë në një intervist në një medium tjetër që
edhe në vendet e rajonit nuk ka laboratore? Jo, nuk ka. Në fakt, na e përdorin laboratorin në Austri, është një laborator në Cyberstar, më dëmë quatë në Gjermani, edhe në Francë, edhe në Turqi, ose në kështu, po na do të mendu që ka kostos se cili transport, se cila rrugë që shkon deri ndiku, edhe për momentin ma ekonomikë është për neve me dërgu deri në Austri, se ka në linë direkte, për ditë mundë me shko mostrat edhe në kondit të lashë, nërsa me pas nevoj, na i testojnë sportista tonë edhe që e njërtë vendit, është sportisti Kosovës, për jeton në Amerikë. Na testojmë në Amerikë, testojmë, normal në bashkëpunim me organizatën antidoping në Amerikë, edhe nuk e bim mostrën deri në Kosovë, po e lojmë në laborator në Amerikë, atje që është laborator i akreditum privatës që mu testu atje. Kush e ka për obligim, nëse dhe më hanë, i bje barra Kosovës, në këtë rast agjensis, kur sportisti jonë përfshihet ose marr pjesë në kompeticione ndërkombëtare, sikur në rastin fjala vjen e futbollistëve që tash prej ekipeve tona që marrin pjesë në garat ndërkombëtare. Po tash VADA e ka rregulluar këtë çështjen se kush e ka mandatin për mi testu sportistat. Edhe për organizimet në nivel nacional. Mandatin e ka organizata nacionale, në këtë rast Kosada e ka për krejt teritorin e Kosovës, për krejt sportistat e Kosovës, edhe kur janë jashtë vendit. Me përjashtim, kur sportistat e Kosovës ose ekipet kosovare garojnë në një garë që organizohet për një federatën ndërkombëtare. Në këtë rast e përmendë këto UEFA-n, sportistat që dalin kse, ekipet që dalin, mandej kompetenca e testimit të tyre, kontrolës, është te UEFA. Thonë, ata janë edhe autoritetit që i testan, edhe i menagjon rezultatet. Për fjallavim, për ligën e kampionve, UEFA... Qofë për, ose të FIFA, po. Për shambull, kumtarja ka me lujt pas disa ditve, Në më thonë, është përsëri, është në kuadrë të FIFA-s, që është autoriteti i testimit edhe autoriteti i menagjimit rezultatet të ata. Po, nëse ndeshja zhvilluhet në Kosovë? Pavarësisht kësaj, është e një niveli tjetër ndërkombëtar. Nëse është e nivelit nacional, për shembull kemi Superligën, po, është e nivelit nacional, të gjithë bara është tek ne ose te organizata nacionale antidoping në së cilin vend. S'ka lidhje është e Superligës, a është ligës tretë atje, a është ndeshje ose ndeshje individuale, kushtimisht të sportet individuale atje, a është kampionat nacional apo është një kampionat lokal diku në qytetin e caktuar, mundën mu testu. Kë spektri i këshillave, si thosh, ose që përfshin dikasteri në mjekësisë sportive, është më i gjerë, ju mund të ofroni këshilla sportistëve dhe si ta bëjnë një jetë më të shëndetshme në përgjithësi kështu? Gjithsesi. Tash, kur flasim për mjekësinë sportive, do të më ditë mjekësia sportive është një nga prej specializimeve që bëhet në basit kryet fakulteti mjekësis, është një specializim me 4 vite, edhe gjatë që atyre 4 vite ti specializohesh më kujdes për shëndetin e sportistëve. Jo veç me ja bo një kontrol sistematike që vjena e njëherë në 6 muaj ose njëherë në vjetë, mirë po, edhe me parandalu, edhe me eduku, edhe me diagnostifiku, edhe me trajtu problemet të ndryshme që ka, ato probleme tash nuk lidhen gjithherë veç me sistemin osteomuskular. Ka njerë lidhen edhe me performancën. Më tonë ka ngeci në performancë, ose nuk po arrin një rezultat më të malë. Edhe koordinimi ose vlerësimi performancën këtë rast, edhe këshillat nutritive për ushqyshmërin, ose këshillat për zgjatjen muskulare, kështu më radhë, më tonë, jënë domen apo spektër i shërbimeve që duhet më krypi një mjeku të sportit. Angazhojnë ekipe caktura, për shkakun të njohura ndërkombëtarisht, ekipe të zhvilluara, të vendeve zhvilluara. Profil të këtill të mjekëve? Po, në shumicën e vendeve në botë ka specializim të mjekësisë së sportit. Aktualisht trendi është të shku në ndryshim të emrit, është mjekësi e sportit dhe ushtrimeve, kryesisht ekipet elitare ose ekipet nacionale kanë mjekët sportit në ekipin e mjekësi sportive që kanë branda ekipës vetë.
Në ekipa mjekësisë sportive nuk është një individ, po janë disa individ, tash është edhe mjeku i sportit, është edhe fizioterapeuti, është edhe masazheri, është edhe nutricionisti, është edhe psikologu i sportit që përbëjnë një ekip të tërë që kujdesen për shëndetin e sportistave. Ato nuk janë probleme, veç se e bonin një zgjatje, e lëndoj pak kamën, dorën, kështu me radhë, po ka probleme pak më të vogla edhe më të larmishme kur janë si ekipe kështu. Sepse mjeku de facto aty nuk merret veç me problemin që ka në fushë. Thonë merret me problemin që ka pasur edhe në stërvitje, edhe në kamp, po edhe të shtëpia nëse ka mjedhim të veshit për shembull, a duhet të pas mjeku në vet ku lajmërohet për herë të parë, pastaj mundet të koordinojë edhe me profile të tjera nëse ka nevojë. I përmendë praktikat në vende të zhvilluara, tha që klubet e mëdha angazhojnë fizioterapeut, mjek, psikolog, e kompletuin, si me thonë, një ekip mjekësor, në më thonë, për ekipin. Ku jemi ne me këtë nivel, ku jemi në nivel me këtu shërbime? Nuk jemi mirë. Në më thonë, ma të sa kam një orionë, nuk jemi mirë në shumicën e federatave. Mundo me bëtë disa përjashtimet të futbolit, të kombëtarët në futbol, mirë po të ekipet tjera, qoftë në nivel të ligave, qoftë në nivel të ekipeve nacionale, jo gjithëherë mundesh me pa që është mjeku prezent aty. Edhe nëse shkojnë në një kamp ose në një përfaqësim diku, në vend të mjeku e marrin një përfaqësues tjetër, marrin fizioterapeut, kanjer marrin edhe profile të tjera që i regjistrojnë me titullin e mjekut që janë atje, e që nuk kanë kompetencë as për me jap ilaçe, as për me bëni trajtim dhe diagnostifikim që e bën mjeku atje. S'po flas për mjek sportit, flas për çfarë do mjeku më kon. Mund të më kon një profil tjetër, mund të më kon edhe mjek i përgjithshëm ose mjek familjar ose në një ortoped ose një profil tjetër, mirë po mjeku i ka përgjithsinë edhe barën kryesore të kjo ekipa e mjekësisë sportive. Pavarësisht se tash koncepti është me pas një ekip interdisciplinare që përmendëm, me pas edhe fizioterapeut, edhe nutricionist, edhe psikolog, edhe mjek, po, që e ndihmojnë ekipen, mirë po përgjegjës për këto është mjeku. Është mjeku që ka profilin e mjekësisë sportit, që e njeh natyrën, sepse nuk është natyra e kësaj vetë një lëndim që mundesh me një krem me lë, po do të më ditë me diagnostifiku sakt, se nëse se diagnostifikon sakt, mandej edhe tretmani, edhe rehabilitimi, shkojnë dallash edhe nuk vjen deri te kthimi sa më i hershëm në fushë, me një performancë më të mirë sa kur është lëndu. Edhe për këto kem nevojë pak me i shtrëngu edhe rregulloret në nivel të federatave, edhe vullnetin e kryesisë në federata që me pas patjetër mjek kur të ka ekipe ose kur ka grumbullime, më së flasim për ndeshje. Ato ka kampionat. Ka pas eksperiencat këshia në këtë plan? Po, fatkeqësisht kemi një rast vitin e kaluar që një nga sportistëve të ri në zhvillim ka humbë jetën në fush. Edhe pasaj është një që mundeni me pa atje një historik e historisë, po ka mungu edhe mjeku në fush, pavarësisht që të tjerë të në mundu me apëndimin e parë, nuk është e udhës me fillu një organizim sportiv, po e pas mjekun aty. E qartë? Më thonë, kjo vëtë mjekun, po mjekun të përgatitur me pajisje dhe me qantën, me defibrilatorin që i duhet atje. E në rastet të tila, ku ka grumbullim të madhë të njerëzve, do të pa tjetër me konë edhe autoambulanca. Nuk do të me pranu asaj delegati ku shkon për me zyrtarizu fillimin e kësaj, në që me njës një njare një event sportiv, në që ose autoambulanca nuk është aty, nuk e ka defibrilatorin aty, nuk e ka setin për intubim, nuk e ka mjekun për gjes, në të në është risk i madhë që bje edhe mbi të pranishmin, edhe mbi përgjesit e organizatorët. A ka mungesa, si me thonë, në aspektin ligjor në këtë plan? A ka nevoj që të shtohen, të specifikohen këto, që për shembul klubet të ndihen të obliguarat që të aplëcojnë këtë standart? Në fakt të bon me akte të branshme të federatave, ligjit e na nuk e obligon një send të tilë, edhe është mirë që nuk e ka para pa në të se të një për me ndryshu i shdo është gëzja një punë, për me shku në parlament e kështu, mirë po me akte në ligjore ose me akte ose me direktiva për ministrisë mundet me u parapa dhe me u regullu kjo shumë kolaj.
bile mundet me ardhe dhe deri te një marveshje mes Komitetit Olimpik ose në këtë rast Ministrisë për Kulturën dhe Sport edhe Qendrës Klinikë Universitare ose Shërbimit Klinikë Universitare të Kosovës që mjekët që angazhohen për kombëtare, mjekët që angazhohen në kampe të ndryshme, më konsideru në vend të punës. Më tonë kam e kry të njëjtin veprimtari mjekësore, kujdesin ndaj sportistit, po jo në objekt, po kam e bon në fush. Edhe një pyetje për asa ta mbyllëm bisedën. Universiteti Prishtinës, më sakt Fakulteti Mjekësisë, a ka departament për këtë profil të, apo jo? Nduket që them herët që jo. Jo, nuk ka, fatkesisht. A kemi interes ka... që ta zhvillojmë një farë mënyre këtë fush? Po, qërës kemi mjekësis? Interes? Na kemi një institucion shëndetësor që është në kujdes terciar, që ishtë dashë më lidhë me katedrën e mjekësisë sportive. Po, Fakulteti Mjekësisë nuk ka katedrën mjekësisë sportive. Në fakt, edhe branda kurikulave atje, në tonë mjekësisë sportive, nuk e ka programi studimeve të mjekësisë së përgjithshme, po e ka vëtëm të fizioterapia. Nështë ta duhet me mendu edhe ato, kur të përdicohet ose reakreditohet programi që me pasë edhe landën e mjekësisë sportive, edhe me formu katedrën e mjekësisë sportive, edhe me u zhvillu kjo më tutje. Se ajo që bën me u zhvillu, jënë hulumtimet, shkenca e shtyën për para, edhe normal mandej kjo mbështetet edhe me teknologjinë edhe me avancimin e stafit më tutje. Zotit Tahir Begolli, të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim. Shpresoj që t'ju kemi edhe herave tjera. Faleminderit shumë edhe juve për mundësinë, ishte kënaqësi. Miq të nderuar, kaq kishim për këtë emision. Ju sugjeroj që të na ndiqni në rrjetet tona sociale të gazetës online Fol Drejt, si dhe çdo të martë në Radio Televizionin Iliria. Faleminderit për vëmendjen.